Teuta e Durrësit luan këtë të diel në stadiumin Niko Dovana, sfidën më të rëndësishme të këtij sezoni, atë kundër Apolonisë për mbijetesën në Super League. Është kjo ndeshja më e rëndësishme e kësaj jave, e cila do të vendos në një përqindje të madhe, se cila prej këtyre dy skuadrave do të qëndrojë në Super League dhe cila do të zbresë një kategori më poshtë. Në klasifikim, skuadrat i ndan vetëm një pikë, me Teutën që qëndron një pozicion më lart. Nëse kërkon ta mbyll me këtë ndeshje çështjen e mbijetesës, për dursakët alternativa e vetme është fitoria. Pasi barazimi në këtë sfidë do të favorizonte Fierakët, nisur nga kalendari që rezervon java e fundit, ku Teuta luan në transfert me Tiranën, që me një fitore ndaj Teutës siguron një vend në Kupat e Evropës. Ndërkohë Apolonia do të presë në shtëpi Laçin, skuadër që objektivin primar ka Kupën e Shqipërisë. Teuta i ka të gjitha mundësitë ta fitojë këtë sfidë, jo vetëm si luan në shtëpinë e saj, por edhe për faktin se ka në përbërje të grupit futbollist me mjaft eksperiencë për ta nxjerrë Teutën nga kjo situatë vështirë. Një hap i gabuar për dursakët në këtë ndeshje do të thotë një sezon i tërë i hedhur poshtë. Por vetë stafi teknik dhe futbollistët dursak janë konscient se Apolonia është një skuadër e vështirë, me futbollistë cilësor dhe aktualisht ky grup është mjaft i motivuar e po kalon një formë të mirë sportive. Lidhur me këtë ndeshje decisive për Teutën, Artur Lekbello, një emër i madh i portës dursake dhe asaj shqiptare, në një prononcim për televizionin Adrianet, teksa është shprehur kritik ndaj gjykimeve që sipas tij e kanë penalizuar jo pak Teutën këtë sezon, ka bindjen se dursakët kanë forca dhe do dinë ta kalojnë këtë me sukses këtë ndeshje. Për ta nisur më para, do Teuta nuk e meriton të thishe këtu për vetë faktin sepse me ecurinë e këtyre ndeshjeve të fundit më tepër e kanë sulmuar Teutën se sa ajo ka korrur atë që duhet merrte në fush. Nuk është se djemt kanë luajtur keq, nuk është se nuk janë impenjuar, do të desha më tepër zemër dhe në këtë ndeshje unë gjykoj dhe jam jashtëzakonisht i bindur që duhet fituar dhe do të fitojmë, sepse rrugë tjetër nuk ka. Po ky mentalitet duhet të jetë të gjithë lojtarët dhe e shikoj edhe vetë angazhimin lojtarëve që të gjithë janë për të fituar këtë ndeshje, sepse kjo është ndeshja e mbijetesës edhe mendoj që aty nuk ka ekuivoke tjera ose mendime tjera, është thjesht një ndeshje që nuk duhet kishte arritur në këtë ndeshje, ju a shpjegova pak më para, sepse më vjen keq për djemtë të Utës, për vetëmin fakt, sepse nuk e meritoshin të ishin aty, ca dhe për gabimet e tyre, por edhe ca për gabimet e arbitrave, si shjedhe ndeshja e fundit me Kuksin, vërtet Kuksi e respektojnë për atë që bën kampionat, por nuk mund t'i japim Kuksit një penalti një metrë e gjysë larkë, unë nuk e marr këtë për justifikim, por kështu fillon një penalti aty, një goditje dënimi atje, një ence andej, një faull andej, një aut andej, dhe gjithë këto bëjnë atë mbarvajtjen e lojës që i çorentojnë lojtarët. Nuk mendoj që këto do të ekzistojnë në këtë ndeshje, do të jetë 100% si ekipi i parë, po dhe ne gjithë stafi që jemi këtu, të gjithë fëmijët, të gjithë mezi e presim që Teuta të fitojë dhe unë jam shumë i bindur që Teuta do ta kurrizojë me sukses këtë ndeshje, sepse i ka potencialet brenda për të fituar, nuk i mungon asgjë, po kujdesi klubit i ka nejtur në maksimum, vetëm ata të shprehin, vetëm të vejnë zemrën në fush, shpirtin dhe të mendojnë për këtë fanell që kemi luajt gjithë dhe për këtë qytet. Interesimi për këtë ndeshje pritet të jetë i madh, nga sportdashit dursak dhe ata fjerak në mbështetje të skuadrave të tyre të zemrës. Më tepër se asnjëherë tjetër, Teuta ka nevojë për mbështetjen e fuqishme të tifozërisë së saj të zjarrt për t'i dhënë zemër djemve të detit për të dhënë më të mirën në fushën e lojës. Sfida mes Teutës dhe Apolonisë do të luhet të dielën në orën 17 në stadiumin Niko Dovana të Durrësit.